إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Falenderimet të takojnë Allahët të madhruar, atë e falenderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, atë që uzanë Allahu nuk ka kush që e humbë dhe atë që Allahu e lëna humbë nuk ka kush që e uzanë. Dëshmojmë se nuk ka ta adhuruar me të drejtë përveç Allahët dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi ve është robi dhe i dërguar i ti. Të ndëruar vlezër, ajo që mas te përmi na mungon në jetën tonë bashkohore të përdithshme, është një model i mirëfelt i tjetuarit edhe i të bashkëvepruarit me sfidat edhe me problemet e jetas. Shiku nga kandvështrimi islam, Allah i madhruar nga e ka do një model me legitimitet të plot të promovuar fuqesho me aje shtë modeli i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam me mënyrën se si aje e ka jetuar jetën me mënyrën se si a i ka promovuar vlerat, edhe me mënyrën se si a i bekum, pacja dhe bekimet e Allah të qoshin mbi të, i ka trajtuar problemet dhe sfidat e jetës. Po pjesë e këti modeli, pa dyshim, ashtë edhe ajo edukat e mrekulueshme, të cilën pejgamberi sallallahu aleyhi ve e mboli edhe e kultivoj të shokët e ti, të gjenerata e parë e muslimanëve, e që pastaj edhe ata, edhe individualisht edhe kolektivisht u bon model për brezat që vinë pas tyne. Në një aspekt shumë të veçant, kolektiviteti i sahabeve është shembol edhe model për neve në mënyrën se si ata së bashku i kanë plëcu edhe i kanë kompenzu mangësit që individualisht cili do prej tyne i ka pasë. Pra edhe ata, si kurse edhe njerëzit në përgjithësi, ka pas prej ty në matë ditën e mat, ma pak diton, ka pas matë fuqeshëm e matë dobot, ka pas matë pasën e matë varfën, mirë po kur kanë jetu në bashkësi, ata pastaj as njonin prej aty në që kanë qenë ma mrapa, nuk e kanë lonë me undi i privun prej mirësive të dunjase dhe të ahiretit në përgjithësi nuk e kanë lonë me undi i privunë prej aty në gjanave të cilat Allah i madhruar i ka begatu edhe i begaton njerëzit në vazhdimësi. Këtë aspekt të kësaj shëmbulltyre e vën pah Kur'ani famad kur, kur flet Allah i madhruar për pejgamberin e vet në ajetin e fundit të surës e lëfeth thot Allah i madhruar Muhammedur Rasulullah Muhammedi ishte i dërguari i Allahut. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. E ata që ishin me te, ishin stoik, stabil, të shëndrueshëm, të pa epon, të pa luhatëshëm. Po nëse lype i nevoja edhe të dëvrajt në raport me armikon, ndërsa në raport me vetë vetën edhe me njënit jetërin, ishin shumë të mëshirë shumë edhe të butë. Që kjo, që këtë qëndrim i tyne në raport me vetë i mirë e në raport me armikun i vështirë, jo i keqë, në raport me vetë i mëshirë shumë e në raport me armikun i pa kompromis. Pikresh që kjo qëndrim edhe që kjo përshkrim i ka bo ata njerës kasë të veçantë si generatë, po një kas një kosisht i ka bë bo edhe burim frymëzimi për këtë gjenerata që vinë mas tyne. Dhe ndërru vlazen, edhe ne kemi mangësi, edhe ne kemi ngecje, edhe ne kemi mëstirash, edhe dëshira e planet cilat ndoshta me forcat vetanake, me aftësit vetanake, nuk do t'jemi në gjendje kur gjatjetës son me i plëcu ato mangësi. Mirë po e vremën për ditëshmërinë tonë se ka plëtë raste kur Allahu i madhruar e bënë sebep diken tjetër për me u realizu një dëshirë ose një nevoj ose një andër që një person e ka pasë. Për shemblë, një familje e vartën tonë jetën ka andru me e pasë një kolmë kokë, edhe sigurisht zdo të ishtë në gjendje me e jetësu këtë andër vetë, ama Allahu e bënë sebep diken tjetër për me u bojë andra e tyne dhe dëshira e tyne realitet. Përshkrimi shkrimi rohama u bejnë hon, të mëshirë shumë edhe të dhemë shumë me njën i është diçka që neve me keqardhje do të me thonë, për ndoshta mas te për me përna mungan. Për arsye se e kemi provu, edhe vazhdojmë me provu, ani pse kohë pas kohë e po harojmë, e kemi provu qka është me pas armik të hapt, armik të pa përshtatëshëm, armik të pas krupullt. Kohë pas kohë e njerëzit tanë janë të regu, e, janë të regu të qëndrueshëm kërshi armikut, ani pse, edhe këte du të me e pranu se është, është vetë kritik në mos të vogël edhe në mos të kufizume. Po me gjitha e kanë dëshmu njerëzit tanë vetën kërshi armikut. Në momentet krizave, pastaj ponan gjallët edhe ajo, po në ndjallët edhe i gati shmëria me qenë të mirë me njëni tjetrin, ama po në ndodhë një defekt në momentin që po qlirohemi, në momentin që po rehatohemi edhe po akomodohemi, sikur, sikur po në mjafton që e kemi dikend që në edhën të keqen, e po këqyrëm me e gjetë një armik në afërsi, me e gjetë një armik në obortë shpisë. Sahabet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prapë po i referohem se po kam çef po kam çef me ato me ato sjellje, me ato çndrime, edhe me ato fjalë për një mend na me në Medine, që që emigrun, u frymzu. Kur emigruan muslimanët prej Mekës në Medinë. Çata që emigruan u arratesën, u zhvendosën, bënën hijret. Çu doj mund me me e formulu Realiteti është se ata u shpërngolën prej Mekës në Medinë, tu ik prej dhunës, prej terrorit që mushrikët Quraysh e ushtronin ndaj tyre, edhe si rrjedhoi ata u detyruan me ik pa xhot xhall, pa kurxha me durr nxepa. U vendosën në një vend në Medinë ku aty i pritën shumë mirë. Ajo që u mungon te mas tepër me që ishte siguria e gjetën në Medinë. Siguria që është ma e rëndësishmja një jetën e kësaj bote, lypë pastaj edhe gjona tjera, lypë edhe ekonomi, lypë edhe strehë, lypë edhe ushqim, lypë edhe veshëmbathje. E ata që erdhen s'kishin kur gjo. U qunë ata vendasit, mikpritsit, që Allah i madhruar i ka quajt ensar, ndihemtar. Edhe i thanë pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, i dhe rastet, nuk është një rast, ka me vjetra raste. Ja, Resulallah, Kretë që ka kemi për po i ndajmë për gjyst me vlaznit tonë. Dhe pikrisht për këtë punë, Allah i madhruar i ka lafdrua ta njerëz shumë në Kur'an. Për po i ndajmë shpijat, për po i ndajmë pronat, për po i ndajmë tokat bujqësore për po ndajmë ekonomin. Mirë po për i gamberi sallallahu sallam ishte s'ka i maton edhe nuk deshti me e bo regull qofte dhe të pashkrum dëshiren e dikujt për me tregu humanitet s'ka ishamë po deshte atë humanitetin me elon në një nivel që plëtsohen nevojat, po një kosisht e dhajtë që donë me ndihmu, nuk dëmtohet. Erdhe një moment e nësarët edhe i thanë, ja Resul Allah, na jetojmë prej, prej bujqësis. Kemi bashkë që me hurma, kemi edhe dhe të toka, ani pse të kufizume që mjellim diska, thot po i ndojmë ato toka për gjyste. Na po e nalim gjysën për vetë dhe, dhe për familjarë tonë, edhe se cilin nga një familje le të po e strehan, edhe ja jep gjysën e pasunis vlaut vetë me familjet vetë me e shfridzu, për i gamberi sallatë sallam i tha jo, jo tha, kështo tha nuk ban. Pse? Për arsye se na edhim që njëri ju i pasun sa ka obligim me dhonë. Njëri ju pasun ka obligim me dhonë një të dyzetën e pasunis vetë apo 2.5%. Nuk e ka obligim as 5%, as 10%, e aqë më pak 15%. Së është obligim, do në dikush me e dhonë, e jep, s'ka problem, po për i gamberi sallallahu alai s'po dhonë këtë punë me e bo regullë, dhe s'po dhonë këtë punë me e bo legislacion. Ju thaj jo, nuk ka me ndodhë kjo, s'lejo ju në me ndodhë një gjojë t'jilë. Po ata e në dvarëfën kanë nevoj, mirë, janë në dvarëfën kanë nevoj, e gjemë një zgjidhje tjetër. Cila ishte zgjidhja? Zgjidhja ishte thojke, than ata ather mirë, ne kemi nevojë për fuçi puntore, le të vinë ata le të na ndihmojnë me punu tokën e pastaj frytet do t'i marrim bashkë sipas nevojës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "E kjo e bon." Pse? Për arsye se frytet me i marr i marr frytet e një viti. Nesër ai fukaroja më unat më u pasunu, nuk t'ka hyn hise. Prona prap ka mbet e jotja edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kësisoi e menaxhoi kët punë. Sahabet ishin shumë solidar, ensarat medinelit, ishin shumë solidar. Ndërsa muhaxherët me gjithë nevojën e madhe që kishin, me gjithë skamjen e varfrin, ishin shumë mirnjohës. Edhe erdhën një moment edhe po janë kohën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe po i thonë ja rasulullah, çta burra që na strehun e na hapën dyert të qytetit tyne, e na hapën dyert të shtëpijave tyne. Në kanë kuqë, në kanë turpnu me mikëpritjën e tyna. Nuk kemi pa, as kemi dëgju, njerë që kur janë mirë, janë ma dërdhonsa se këta, po edhe kur janë shtirë që nuk e lonë mikun me hje me atë që kanë. Që shfarë përshkrimi interesant, këto e banë veç aji cili është shumë mirë njësë. Thot, kur janë shlirë, këta jo shumë, edhe si e për kërkush ma, ma shumë se këta. A edhe dhe kur janë vetë në krizë, këta nuk të lonë me hikë keqë. Që ato që ka e kanë ndajnë me ty, thot, s'kemi pa që është Po mirë, kjo është shumë, shumë gjo e mirë, po thojnë mua gjertë, a e kemi një frikë, ja Resulë Cila o frika? Tha e kemi frikën që këtë se vapet këta dojnë me mare, na dojnë a me metë pa kur gjo. Se si e mi për moment një mi shpenzusë ju tha pejgamberi sallallahu aleyhu a sellem, ju sa do pak do të aktheni borgjën këtune vlaznjëve të juj, nëse jeni mirë njohës, ja u dini, nuk ja u haroni, po një kohësisht edhe në gjdo mundësi që e keni luteni për ta. Nëse qëto e bani, atër sevapet, sa marin, ata keni me i marë dhe ju sevapet e juja, edhe ja, s'keni me metë pa sevapet. Nër unë lazën, sahabet ndërmjet vete, në rastin konkret, ensarët edhe muhajgjerët, ndihimtarët edhe, edhe emigrantët. U kuptun shumë mirë ndërmjet vete, për arsye se njëra kategori kështë e nevoj, tjetra kategori kështë e mundësi. Ata që patën mundësi, e kishin shumë të letë, pastaj edhe atë e mëshiren edhe dhe mëshurin për vlazënit e vetë me e shprej. Sikur se e dim, ati që Allah i madhruar i, kom, i, i ka dhonë mundësi, po i ka dhonë një kosisht edhe mend, për arsye se e, pe i pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu i ka përshkruar njerëzit. Ati që Allah i ka dhonë edhe mend, edhe pasuni, është në, në pozicionin më të mirë. Se i ka dhonë me pasuni, i ka dhonë mundësi me bëhë shumë mirë. Mes tjera që i pasuni, i epe dhe zeqatë. I pasuni shkon në haqë. Fukaraja së mundët asë zeqatë me dhonë, asë në haqë me shku. Me automatizëm është i kufizun. Po i pasuni, du të me pasmenë. Ja i fukaroj ja, i cili s'ka pasuni e mend, thot kisha pas edhe si filoni, kisha pas i kuraj. Thot për i gambe e salasenim, këta të dytë ish përblen Allaho. Po e kunder të amunët me ndodhe a i cili të i ka dhonë pasuni, po si ka dhonë mend. Edhe a i pasuni nuk e shfrydzon me ju afru Allahot, po e shfrydzon me i dispozitat e Allahot. I hargjon përët e veta për me e zëmrimin e Allahot. E ta shka dikosht si se ka atë pasuni, po s'ka asë menë, thot të shakone, une e jakësha si filani. Thot këta të dytë, Allah i merë më përgjithësi njëjtë. Sahabet pra ishin kështu. Ata që kishin mundësi, i adinin halin atyre që s'kishin mundësi edhe solidarizoheshin me ta. Mirë po, atë hal, ata e përjetonin shumë, nga se i kështë e frymzu pe i gamberi sallallahu aleyhi vësallem, e këtë hadith ju këshalut, ju këshalut të marin me. I ka tri fjali hadithi, po lidhet shumë ekstrem shumë lidhët me jetën tonë, lidhët me mundësit tona, me nevojat tona, po lidhët gjithashtu edhe me dëshirat tona për me ectë me shku për para. Thotë për i gamberi sallallahu aleyhi wa sallem, me nëffese anë mu'minin kurbeten min kurabi dhunja, nëffese allahu anhu kurbeten min kurabi jo mil kjame. Aji cile e shliran besimtarin në një halë të kësaj bote, Allahu ka me e shliru atë në një halë të botës tjetër. E halët e dunjas në tonë jemi dëshmitarë, këtë jenë të kalushme. A kena pas halën të kalumen, po, a kemi në vazhdimësi, po, apo po po, dhe më thonë këtë jenë kalimtare. A ma tani Allahu e bëndë dikantë sebep që me e bëndë, i kresht sa to që ka thonë pejgambesan, në fes, në fes është me jamunësu dikujt me i dhonë, me, me marë frymë, Me ja mundësu dikujt me marë frymë. Qysh, halli e ka shtërngu qatë shumë fytë, sa që ja ka zonë frymën, e ky në të shprejhen që, që e përdorim ne i akëput litarin. E sliran, e sliran me kuptimin e plot fjales. E që ky që e, e sliran, që ky që ndihman, ashtë hargju, apo ka fitu. Ka fitu për arsye se si ja ka siguru vetës një qlirim prej brengave të ditës e gjykimit. E dyta, në vazhdim hadithi, fjalia tjetër, me njesëra anë muësirin, jesëra Allahu anëhu, fi të dunja vë lë akhira, që tash kjo është halama, halama e gjonë, thë të gaj i cili ja lehtëson ati që është në zarë. Nuk është të qëllimi të hali të, të kriza ekstreme, si kur në rastin e parë. Mirë po, e ka mërë dikosh një hua prejteje, ka ardha fati me shlyë borgjën, s'ju kanë bo mundësitë. Mos na shkon mendja me thon. Jo njerëzit që bë ka bullxhi e spodojn me këty borxhet. S'kim pun me ata. Kim pun me ata hallëxhit që kanë marr borxh dhe hua prej borxhit, si u kanë bë mundësit me e kthy. Çka duhet me bë me te? Mi ashtu ja fatin, nëse lyp afat. Mi alehtsu borxhin. Ose mi afal kret, varësisht prej mundësive tua, po varësisht varësisht edhe prej gjendjes ti. Sa i mundet mos me kon fukara i i, i lodhën, po mundet me kon krizë momentale e cilën ka me te i kalu edha, e dhaj pastaj me i la obligimet e veta. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë i cili ja lehtëson atë që është në zor, Allahu do t'ja lehtësoj këtë edhe në dunja edhe në ahiret. Allahu do t'ja lehtësoj këtë edhe në dunja edhe në ahiret. Edhe e treta që është e mrekullueshme e që e te i kalon dimensionin material, po menoj që edhe na kemi shumë nevoj për to, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men sëtëra e khahu lë muslim, sëtëra hu Allahu fi të dunja vë lë akhira. Aji cili vlatë vetë jam bulon të metat. Jam bulon të metat. E din një gabim që e ka bo filani. E din një të metë që e ka filani. Mbulo, musë mus, mus merë me to, musë ja bon publike. Thot, këti Allahu kam i ambulu dunja dhe në akhirat. Këti Allahu kam i ambulu edhe në dunja edhe në akhirat. Në të gjith, të gjith pa përja shtimë, kemi nevoja. Të gjithë pa për kemi nevoj për të gjitha qëto premtimet që i dha pe i gamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe e, me i te i kalu krizat e ahiretit, edhe me i lehtësu vështirësit e dunjasa dhe të akiretit, edhe me i mbulu të metat tona. Të gjithë kemi nevoj. Pas kemi mundësin me stjera shtë qëto me e fitu, ose të qëto me i fitu të gjithat, duke o s'jelë mirë edhe duke qenë rohama u bejnë hom, të mëshirë shumë me njën e tjetërin. Që ashtu që i ka përshkru Allah i madhruar sahabet, e nuk e ka bo kot një gjotë tjilë, po e ka bo neve për me na e dhonë shembol edhe me na e bo, me na e bo të kapshme edhe, edhe frymzuse këtë punë. Në rrëm na edhe komunikojmë me njën e tjetërin, edhe nga njëherë, Nga njerë nga mungon ajo zemërgjërsia që me me menu mirë për vlaun tanë me menu mirë, edhe nëse e tha një fjallë, ndoshta nuk i atë ja qëllaj, më shkon menja detyrimisht se e ka pas qëllimin e keqë. A një fjallë ka mujtë me konë gabim, së bo nomi, fjallë mundët me qenë gabim, po më së hynë thellë me thonë, ja qëllimin e patë keqë. A nga njerë fjallë mundët edhe më së me konë gabim, varsisht për cilit kanë të vështrim e këqyrë, edhe shkon e kapat më të keqin kuptim të asaj fjallë, edhe ngritë e ndërthonë e vetë mbi atë fjallë, gjatë që për neve absolutisht është e papranueshme dhe e pahishme e thuhet ai cili e dëgjon një fjalë për për vllat vet e ka mundësi me e mirë kuptu nuk i lejohet më e keq kuptu ka mundësi me e mirë kuptu nuk i lejohet më paragjiku për arsye se gjithmonë pra se ekziston njerëzimi njerëzit kanë nevojë për njëri tjetrin sa herë kanë çën krah për krah kanë hec për para sa herë që janë përball i kanë bërë karshillok ose armisi njën i tjetërit. Normal që gjithmonë dikush ka përfundu kesh. Tu fillu prej dy bive të ademit, a.s. ku njën e vrajti vlaun e vetë, për kur gjo heqë, vis për shkakt hasedit edhe gjelozis. Andaj kemi shumë nevojt në rumlazën që këto gjana me i përvecu një jetën tonë, edhe me i jetësu, me i botë prekshme, dukshme, ashtu që kërkush kërkujt, mësë mi anëzonë rrugën, kërkosh kërkujt, mos me i qitë pëngesa, edhe kërkosh kërkan, mos me e o rejt. Allah madhruar me e mundsoft, që të frymëzohme për këtë në gjanave të mirat, më rëpulluashme për cilat në fletë Allah madhruar, e ja them këtë që të gjua dhe kërkoj falje për Allah të përvejt edhe për ju, nda dhe ju kërkoni falje se Allah është falës dhe më shiruas. wa salatu wa salam ala Rasulillah. Ska dushim se besimtari që është i menqër e përdorë mendjen si duhet, me stjera është me gjithë edhe mënyra që është me u motivu për me u bo ma i mirë. Motivin kryesor, motivin kryesor në e kemi për me i përvecu veprat e mira, dëshira e jonë, lakmija jonë për me e fitu kënasina Allahot fuqiplot. Edhe sa saher ne të ndihmojme ndërmjet vete, Allahot ka me në ndihmojme. Saher ne të respektojmë në dërmjet vete, Allah i madhruar ka me në ndërru. Saher të duhemi në dërmjet vete, Allah i madhruar ka me në dashtë. Kjo është e pa muhueshme. Për kretë tjerat, nëse kretë tjerat janë barë, që kjo është për parësi. Nëse kretë tjerat kanë kosto, për që to i avlen, i avlen sakrifica. Mos flasim pastaj se se cili neve ka mangësi, ka dobsi, e që vetëm në asë një mënyrë nuk mundemi me ja dalë, po së bashku plëtsohemi në dërmjet vete. Për arsye se një gjatë që të te është mangësi, të tjetëri mundet me konë për parësi. Një gjatë cilën ti e ki mangët, dikush e ka tepër, edhe kësisoj ne e plëtsohemi të gjitha format një një tjetërin, e kër e krasojmë pasta edhe gjendjen tonë, edhe pozicionin tonë, po edhe rethin tonë, me armeqë të egrat pa përstatëshën të cilët nuk flajnë as ditën as natën, duke mendu, e duke planifiku, e duke vepru një kosisht. Qysh me nga bo keqë edhe me na dëmtu sa ma tepër, kjo pastaj do të duhet ishte edhe një motiv shtesë për neve, që njën i jo veç me e dashtë e me nderu e me respektu e me ndihmu, por nësë është nevoja edhe me e duru. Nësë është nevoja edhe me e duru njën i për hirë të asajt që jemi si kurse e kom thonë edhe në të kaluman, jemi të gjithë të rezikum për e të njëtit armik, e aji armik ka qef neve me nga pas sa matë përqa. Nuk du me thonë se armiku investon e bank tha e bank tha, nga njëherë na me mendjelecin tonë përqahemi para shtë i kërkosh. E për këtë arsujet do të jemi të vëmendshëm edhe të vetëdishëm edhe të adim se mshira edhe për krahi edhe ndihme Allah të fuqiplot është kur jemi bashkë ndërsa zemrimi Allahot edhe azabi ti është kur përqahemi, e pas të imbetet në zgjedhjën e se cilit. Kosh që është donë me zgjedhë, që është donë me edhe. Allah i madhrua në udhëzoft, e në përmirësoft, e në mësoft, që të veprojmë atë që është më e mira për ne. Inna Allah e me laiket e hujë salluna alën nëbi, ja juhe lëdhina amenu, sallu alëjhe, sallimu të slima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والاسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره واشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا الى الاسلام ردا جميلا اللهم ات نفوسنا تقواها وزكاها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه. لا اله الا الله محمد رسول الله